Mirë o më patriota, mirë o më patritesha. Sigurisht një tonë që ka shtë bova ki, ka dulë këj në ora vetë. Tashmo, tash jemi në këtë Champions League-ën. Kemi më fillu për zdo dy herë një avë, dhe më thonë të mërkureve dhe tajteve, kena më fillu për e ore zetë. Tu manë gjusë ore ma herët. Masi po për i lashtë, të liru pelasë këtë ardanë, në pukës mujna me metë pa hangër, fara pa hangër, pa e pagu kreditin tënë atë shia, ta më pe e kësirë futbolin, pa dhënë analiza dhe prognoza në futbol edhe në politikë, edhe në qashtjet globale, dhe më thonë nuk mujna me e tu. Edhe kur s'kena bukë, edhe kur është toftë, edhe kur s'kena druë, edhe kur kena një qëmi probleme, futbolit dy qyë shumë tokët që na freskon. Kështu i dhojnë analiza dhe prognoza tatamata, po në bastore së është ka na e dojnë kone fundit, së është ka na e dojnë në bastore. Patriota kam janisu për dhe, qka me thonë, përveç që edhe sot më ka ardhë një ide, sigurisht një të po në këto minutet e fundit, u takun këta partnerët e koalicionit, po nuk u takun institucione, po i takun një institucion institucioneve, në kafe. Andaj në i bëjthiri poplit Liro Pelas Godardan, musu me bofar peticioni, protesta, që qeveria Kosovës zyrtarisht, kretë kafet, kretë restoranat, kretë pushfarnicat, kretë kafet e rakis, kretë senat mishpallë, mishpallë dëmonë si objekit të rëndësishme kulturore, mi liru prej tatimit, mi avdhonë imunitetin, edhe te ke funit, ashtu kështu buri dhe, në kafe të na bosh minister, në kafe bosh zavendës minister, në kafe bosh në deputet, në kafe të azin kulasin, prej kafe së në gjikatë speciale, prej kafe së të bojnë milioner që u shqetë unajt, në kafe të bojnë biznismen, në kafe të bojnë pronar të fabrikave, në kafe të amarin pasunin e papëgjush në që ke bojnë njerës, gjithë shka rrëth kafeve. Patriota, unë e si Liro Pelas Godardan, filova më shqetsu, spedia Europa me pa një lajmë, po sharkullon, këto e si pas bërimeve të emisionit tem, në nëna qeverisë Republikës Kosovës kanë arrit me vërtetu edhe po thojnë që Donald Trumpi, që e një omë na tashmo, si Donald Trump nuk është i vërteti. Donald Trumpi i vërtet, si pas bërimeve, në nëna qeverisë Republikës Kosovës, që mu më ka thonë, Jani ka vdek në 2014, ka pësu aksiden 2014, edhe kështë që është sot, dhe më thonë është një faragjen të rusë, i maskum edhe pelu në rolin e Donald Trumpit. Andaj popull në emër të qeverisë, ashtu që po të qeveria, edhe me në dhonë saksion Amerika, kjo nuk kupton që përna ebë Amerika, bili popull e Amerikës është meneve, po përna ebë Donald Trumpi, që këta pithojnë që është një farë agenti, dëmoni agent rusë, që pas kanë ndryshu ftyrën edhe për doke që me kanë Donald Trumpi e orizinalë.
Andaj, du me thona, du me konë pregaditin, që është ta promedazin shola, që është pëthët edhe kryministri, që me fillu, më balafacu, me sankcionet edhe të BE-s, edhe të Amerikës. Që është paradoksi maj madhë, patriota, përderi sa Taliban në Afganistan ja ka njëzë mundzin e tërjezën e bisedime me Amerikën, i lero pelazgo të ratantë kanë vendosë mi thonë Amerikës edhe BE-s. Fa, pedini qka. Për me vërtetu këtë lajmë, ju kësha lutë, regjis, me mlidhë me njerin që i din senet, po mas pari ju kësha lutë, me mlidhë me njerin që i din senet, këtë vend presidentë e Republikës Kosovës, njerin Amerikës në Kosovë, tash mos ka dyshim si presidenti Thashi, është i delegum, i marum, bili bërime tona, po të regojnë që jashim Thashi, është Amerikan, në atë kohë dhe më thonë, në kohë kur ka linë Thashimi, ko ka nërë një qipë i Amerike, pas kanë kalune për buroj, ka ka nërë në buroj me shqitë miksera, në atë kohën miksera me bo, atë grune ka rogëve të tima ka dek, a i burë për mërzis ka dek sa ty, edhe Hashimi në atë kohën me emri në gjonë si vogël, adapton nga kjo familje Lero Pelazgo Dardane, e burojës edhe e parkzoj me emri në Hashim. Kjo është një refim ekskluziv si tash ka njës me sharkullu mrena presidencës, që Hashimi që një omë, na, me kësyrë, thellë, është Amerikan. Bili po thojnë në atë vinë genetike, e ko gjallë të mizës John Kennedy. Dëmonë, ko gjak të familjes Kennedy. Po, dikujna mundet me zmi pëlqy, po kjo është e vërteta. Njerën Amerikës në Kosovë, njerën Amerikës në Balkan, njerën Amerikës në Evropë, presidentin e presidentve, njerën që të qenë me pjuj e dhe këthem pa pjuj, njerën që i din të tonat, njerën që i nxenë e reshu plaka dhe hien e vetë, kusht tjetër përvejse nalt mardhënia ti, shkëllqesia ti, komandonti suprem, presidenti dy herë historik, presidenti i presidentve, kumara i kumarave, nalt mardhënia ti, zoti Hashim Thashi. Mirë mama i dashtën president. Mirë mama Fidan, si e si ke kalu? Derin krymiri, jom shumë i shqetsum, njerës të mi mrena kabinetit qeveritar, për më thojnë që zbën më mërzit që ofës Amerika në ebë sankcione, në ajnojlë tenkat për ushtrin, në blokon së në ebë viza, si pasë rëfimit, burimit të mrena qeveritës në Republikës Kosovës, Donald Trump i vërtet ka vdek në vitin 2014. Edhe ka ndërhy KGB-ja, e kanë qënë një agent të vetin, i kanë bërë operacion plastik, edhe presidenti që jërësat atje, do më thonë nuk është Donald Trumpi, po është një rusë që përdoqët si Donald Trumpi. Kështu që nëse najvojnë ata sankcioni njëve, së përne e popële Amerikës, po përne e Donald Trumpi. Zoti Thashi, a i besoni kësoj teorie, cëla po sharkullë më rena që vërisë Republikës Kosovës? Dezinformot, gënjeshtër, manipulim. Nuk që ndërë asë një për këtune deklarotov. Zotë i Thashi, a keni dëshmi edhe argumente, na argumentoni të kundërtën, që Donald Trumpi është i vërteti, nuk është ajtë rëgjim ose arrefimi cilën për epë qeveria Kosovës. Normal që këmë argumente ato të fuqishme, edhe që jëndë bazume, edhe në pikpomi kushtetuse, ligjore, me gjitha ato ligje cilat e përshim. Cëla është dëshmi e që na vërtetoni të kundërtën? Dëshmi është se të edhe që unë e kom gëzu raportet mira, raportet shnosha, me zotin Trump, edhe me Melanin, edhe me gjithë që nga viti 2004, edhe ma përpore. Ta shku njësim të këto raporte, raporte juaj me Donald Trumpin lidhën për shka këtë grusë ti, në Sloveni. Shumë e vërtet. Për krejt ata që nuk e din për opinion, ju e keni kryu shtërinë atë kone Sloveni. Po, dhe tërë jëmë njëftu dhe me zënin Melania, edhe që kemë posë po ashtu partneritetet dhe shosri që të ka qenë shëndosh. Si e takut ju grune presidenti Trump? Në refim shku për medalë të provat juja. Po, dhe që të ndrejtë në tjeti që unë ushtrinë e kom përfundu në Sloveni, ku të datër në kodër të Jugoslavis, edhe që aty e rasisht më rrasë dhe më njëftu me zënin Melania, bilion kam qenë edhe intervenu së ku në kur një ljopë kështë e posë mi pjellë, bobës të sojnë, më shku kom intervenu, kom interferu, edhe kom asistu. Bravo. Gjëtë më kuptonë për përshmëri me kushtetutën. Do më thonë në raportit tua me Lanin Kametin, ko dërë të ndime si a ke dhonë Lopës të babës ajna. Shumë e vërtet. Po me Donald Trump. Kjo shumë e fuqishme, që nuk mund demantot. Kështë që saj përket zotit Trump, po ndime të thonë që këtë ata që dyshojnë, kanë dyshimet gabume, ne do t'jemi që qëtësuar. Po. Nëse morim sankcione. President. Po? President, për miro shkur, për shka kohës ku ju dëshmoni që Donald Trumpi është Donald Trumpi për një me dhe nuk është rëfimin cilin për e për qeverian. Atër ma si përdo rëfim konkret,
Mënyra se që shko mundësi mu identifiku nëse bot në ekspertizë, është që në trupin e Donald Trumpit, do me thonë pjesën e majtë, në kërdoklën më gjithësisht, për kështë dhe molasja, gjindet një bengë e konë gjyrë kofe. President, në përzive tash kërdoklë, molasja, e ki fjane për prapanicën. Prapanicë, po thoni që e ka një bengë. Po, shumë e vërtet. Donald Trumpin, cilën të majtën a djathën? Se që cekë edhe njerë dhe për i potenë cëj, në të majtën. Në të majtën? Po. So është e madhe bengë, a mund është mena... Po, një masit konsiderushme, mirë për nuk është me thonë që më po me mikroskop, ajo shijet. Cëllat jenë gjosat me bin Donald Trumpin, mja këtë rëgu, Zotit Haradina, edhe Fatmi Limet, mja kalzu, prapanicën, me dëshmu si kjo është kjo Donald Trumpi për një me. Së është njëri i Rusisë që është përpanirë. Për mi po, prapanicën e Donald Trumpit, ta du të me pagu, ko gjësë e fërtë. Ta shka dale burë, që shë apeti prapanicën, se shumë i dëshimë shpëndokët. Jo, të lutëm, kjo dezinformot i di prilet e mija seksuale. Ta, po, thua burë, s'pidi, të njerës këtë më shef, po dale në burë dhe. Po, si fërtë, fel, të kredjën shko që jënë sa në konfidenciale. Ta, që apet prapanicën, ke interese për publikun që mësë me posë, dhe më thonë, manipulime, unë o deklarova, e një si obligim, si prezidenti kësoj republike, edhe si pas kompetenca që i kom kushtetuse dhe ligjore, që që për gjona tjera nuk o nevoj me ima fel, falemderit shumë. I dashtën president, po? Falemderit shumë për këtu informacione si na e dhe. Falemderit shumë, e kom obligim, përshëndetje për ty e për gjithë qytetartë, Republikës Kosovës. Do më thonë, gjithmonë do t'ja umbështes. Jë gatshme marë amushin, Fatmirin, me qute të Donald Trump, edhe mja kalzuaj prapanicën, dhe mja po bengë, dhe me vërtetu që kjo është Donald Trumpi, Donald Trumpi. Këto negociojmë që është këzë avendim edhe që mund t'a që historik. Po, historik, po, me në kalzu prapanicën, historik. Falemderit shumë, prezident, se kena lidhën tonë të drejt për drejt, edhe kryeministën e Republikës Kosovës, zotin Haradinaj. Falemderit shumë. Rezia, hisse nalim live-in, me njerë mas të kryna me këto, këthejme mësafirën, vese lëshojnë a shok të mi. A jemi kjartë? Kryeministër, për shak të kohë, se kemë këtë dhe me misionin sportiv. Kryeministër i dashtër. Mirë mrama. Mirë mrama, Fidan, të shëndetje. I shikon Tifani, që hangë të burë, që ka pitë, au kënast, që shka lutë? Mirë, falim nërsh, ka thosh shene që kemë angër, kemë pi gjithë shka me i kryu proceset. I dashtën kryeministër, sëdë njëri jam, mrana sheveris, kabinetit juj, më tha, që sheveria Republikës Kosovës është të gatsh më balafasume të gjitha sankcionit që vinë për i shtetë dhe bashkumit Amerikës. Si pas njerit të amë mërana sheveris, po thoni, ju po besoni, që kyqë që posë parashitët sot si Donald Trumpi nuk është Donald Trumpi, është një agent të rusit cili ka bo operacione plastike për më doksë të Donald Trumpi. Si pas njerit të amë mërana kabinetit juj, po thot që Donald Trumpi ka vdekur në vitin 2014, kështu që në qovë që na jep taksa, na jep sankcion Amerika, nuk është qëndrimi popullit Amerikan, asë i sheveris Amerikane, por të i këti azim të trusë që po dohë këtë Donald Trumpi. Me leje, besëm, na kemë negociu edhe nuk ka që shkemë bisedu për këtë punë, nuk kanë për prioritetet tona me... Do me thonë, ju po besoni si shtu? E veç edherë. Ju po besoni si Donald Trumpi... Po, absolutisht, janë këto qendrimi jo veçmi, atë janë edhe të fatmirit e të këtë. Me cilin bazë keni arrit me ndërtu një qendrim të tjilo, si një dëshmi... Në bazë të ashoj që peshojmë, do me thonë, këm gullim për reqin e takshës për... Këm gullë Amerika, pësë doni me thonë tash me bo me... Këtë nga mështë me folë shumë, mështë ndëry, nëse kamën si, se mund është me nejtë që aty me ngu, nëse të ngohë, që është Kërkoj fali, dashtë. Nëjse, kom përgjëshin institucionale me fol, kështë që është edhe Fatmir, me refal. Fatmir Limaj, apo? Okej, lidhë me Zotin Limaj. Fedan, shfëdhej ka me fol me ty. Se sa ko Fatmir? Të pashka idhë në u, dishka. Më ka idhë në mu? Po, përvesh. Jo më rëndu nam idhë në Fatmir. Fedan, në shëdi, ta shë qakin ju, përshënërgjës të rektu sen, po të kalujmë tim. Vesë fa peni, bevesht e mi Fatmir Limaj, të më donë, si dy shoj, si ky, qështu, nuk besoj, në vesë Fatmir të besoj. Po, a? Po, ama Fatmirin. Që e mere? Zotin Limaj? Po, veqër në. Po, kryeministër, Fatmirin, Pilipi, Fatmir O, Fatmirin, ama kërëministër, të ljurëna. Lesha e gare, po bëjshë, jo, nuk... Nuk pranën kërësysh. Nuk pranën, në shumë njërë. Kërëministër,
Se os keni arrit me vërtetu edhe mu bin si Donald Trumpi, nuk është Donald Trumpi, po vdekë 2014 në kjo është rusi. Ju edhe fatmili ma i sinjes të qartjes. Në cëla gjeste, në cëla sindrimës. Në të kalëgju drejten, është që kemë menu, kemë pa në reshetike, nuk fërgan shumë ato që u kanë përfara me Donaldin e Rametlin. A e ke po Donaldin e erë një tonë, a e ke vëndore? Fërbesh, ja ku vëndorën edhe ndash me ditë që kundi e këna për koridor, ashtë në ka thonë kërkush e fjadorën. Qërë njërë, shkyrë Donald Trumpi. Ndjesh fashtë, që me bo? Po jo, më në njërë është gjallë, u rëdhe, që a i ka i ngrisi ka dekë. Fërbesh, me dërtet, herojt nuk dheshin kur është i gjallë. Po ju po thëni që kjo zot nja, do me thonë Donald Trumpi, si pas ju zhë dikë 2014, i ne kam marë rust, i kam bo një agent, i kam bo operacion plastikë dhe kanë qita tjerë. Me leje, nga shë, ti din afshite, ke gabeshe, shërvime sekrete, është kreqisht e mune, është logikshme. Kryeministër? Presidenti tha kështu, presidenti tha unë kom raporte shumë të oferta, presidenti tha në prapanic, më losin e majt, Donald Trump e ka një nishan, thë përket ata si dyshojnë, thët muni me shkuni, thë shpes pja fotografër, mja shu Ramushit dhe Fatmirit prapanicin e Trumpit, edhe mu bidhë ta si që kjo është Amerikan për një me, edhe mu pranu me i këtok, se mu zinë ta vërgjë të shumë. Në shta prezidenti i ka roka trafani që ka bo farë korejgjime, një gjatë e di. Ka i bon korejgjime në të në honta, të në honta, ku të shkana i me korejgjime kriministrë? Me të kalëgju drejtë, nuk e preferoj Mirane e heqë. Kriministrë i doshtën, shumë i doshtën kriministrë. Falenar që që pashka në shenë, që pëmë të shumë i doshtën. Tash, spedjale Sankcion Amerika, sankcion Amerika i ka shqit në atë vest Talibanit, Iranit, Slobës në atë ko. Beshej fedin për i kajtë në ardhë. Tash pojime dhe nanë, kitë të sankcionet e shëbazë, bërëve. Beshej fedin për i kajtë në ardhë. E, shtetë vashkumit Amerikës. Kusho kretar? Presidenti Donald Trump. Qa thashun për Donaldin? Pa ju pa thoni si ka vdek, pësë është e vërtet, njeri këtu jenë palavra kriminizu. Kjo qëndrimi... Ju s'kini argument plot? Jo, dhe për të regoj, kjo qëndrimi jemi i faluarshëm, pa kondeshushëm, edhe kjo qëndrim, dhe gjo, me leje, kjo qëndrim nuk më në ndronë një prafanic, ashtë një kur gjatë jetë. O, kriminisër, ju s'kini faktën, përtho, mama faktën që dek Donald Trumpi 2014. Njëri po kalëzën, amna një fakt që ka bo njëri ju dek, si pas qërë që kjo është rëgjimi, që Donald Trumpi është dek 2014 në kjusët një asë podel është një asë gjendrus, i cili mbas operacione plastike po doku që Donald Trumpi, në potom, amma vishë një fakt. Me leje, unë e veç dhjime tonë që qëndrimit e mi e në të ndryshushme, edhe gjithë shka që vjen në këndërshtim me këta akëm. O, krimisë, këtë në rejvull, po njëri, do me thonë Ajakminismu mas avëndësu të me fatmilimin vërdushin? Nga që shkem na funë vërdushin, po ato qëndrimit e mi ati të regova, veshej është për me reflektu edhe prezidenti, edhe krejt edhe me dit ku është që po... Kriminisër? Moderator. Ho, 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 Kur gjo shkom? Qa kime mu? Shemë përvesh. A jemi të gatë shumë, mu bala fasuna me sankcionet Amerikës? Shë problem dhe në pikë të funit, kur ato nuk vim për i Amerikanëve. Ministra, e shpallëm luftë Amerikës, poshë faminis të nëzitë, co e nështë shumë. Përvesh, e shpallëm luftë. Ja, në shimë njërë. Gëmë, bon stilin, i thojnë a 24 orë, mi hek bon stilin. Bon stilë, gëmë, diskotek, katën e parë, katën e dy diskotek, katën e parë e mushëm apeksa, katën e tretë babike mushëm i bazes, që shkë i shëfti mullam më rëzit në familimen, knasëm babik, pasha familjen knasëm, a? Pasha veshën... A i shpallëm, a i qesëm atë sankcionet, po kushëm për Amerika me nësitin ve sankcionet, a i qesëm atë partë, thuj po. Fërvesh tut në me shkel ty. Se bërë e me, ashtë dështë sankcionet për nështina, ashtë dështë vizas për nabojnë. Kush, unë e të loa, pasha familin, ka t'ishti, ka t'ishti, deri në 7 minutë, e ki kadri veselin për mas, kemi në posë dhe mu për mas, a në 7 minutë se ki kadrin, do me thonë se ki asë zotin me veti, ma buri dhe, se ki mo asë zotin, do me honë ato momente, bofshajrë, falem nërsh, përvesh jo, nuk o që, te ke letra, po dyshoni si letra është falca jo, po, dash, në shëdën ti tregoj edhe, pse është, pse më nëjë? Kriminister, po. Unë jem ka dyshej dhe që ti e vetë Ramush Haradinaj.
unë e vetë. Mira Mursi mi thot jo Amerikës. Që da në numërin personal? Jo, po të numër personal, për dhe të stash të qenë e falsë, do si jem, të qenë majatë, të qenë Grasanicën, e ti ta krya ty falsë, në ta bëj, letën eftimi. Qenë ka folë, bre, njëshën fra. Jo, dhe në Kosovë, në Adina, që në Kosovë ma shumë të kam bo, më tonë kjo ordinancat, këtyne operacionën plastikës, e sa serviserat kjerëve. Ti po merësh me këto funa? Jo, është pa pone pa dyshoj që je tiramush... Jo, ti me shto që the, që i nga shani që që the... Pa jo, me ta bo falsë, falsë sa bëjna dokument në qyrdush, dhe risa ti më thuj që ka dek Donald Trump, i kjo është një agent rus, që ja kam bo maskimin në pëtomën, pa dyshoj që tiramush anë dinaj. Fidan, ti qërë gjithë kush ka drejt me dyshuna, vetë i me shqeni që... Hajtë, bindëm që tiramush anë dinaj dhe fatmi lima që pithoni jo Amerikës. Bindëm që ju dy nuk ju kam bo operacion plastik dikush. Qërë tash, shërëzisht, nuk nga me thonë që shkem bo operacionin e jetë, kërkoj falje, unë e prej këti momenti ngrej dyshime që ju dhe Fatmi Limaj, ju jeni për më përnimera Musharadina dhe Fatmi Limaj, unë e dyshoj që ju tashmo, së po thomë, jeni dikush personat përëndësishëm, keni bo operacion plastiki, keni guju me naj pëdrum, Ramushin edhe Fatmirin, edhe pithoni ju Amerikës, na në telefonin, nuk mu i me komuniku, kom dyshimet mi aftushme, mi thoni ju Amerikës, rëzija, na në telefonin, nalja telefonin, nalja telefonin. Ti ngrej dyshimin, na ngrejim vesh. Nalja telefonin. Kom të drejt, për dërisa këta po dyshojnë, krymisën me Fatmirin po dyshojnë, si kjo është Donald Trump, unë kom drejt me dyshu si këta jenë Ramushë dhe Fatmirin, mi thonë jo Amerikës, nuk besej. Sigurisht i kam shedi kush me najpë drum, ju ka bo operacion plastik, edhe këta pithojnë jo Amerikës. Këthejemi shumë shfejt, vesh shkojnë pak... Me këtë ritualim i shkim drita, tisë i shkim drita, dhe shkojna me shokët e mimin a në rëzoni, këthe jemi me Musafir në studim, Musafir të sonde kemi pas të mgashin. Ta shmo, dje është bo publike eftes e parë për Lajba Hima, njone për njërës ka sini akuzumë dhe në zikatën e Hagës, kemi fol, a jënë, a kam i sini mund, në këtëra Zoti Haradina, Zoti Lima dhe të zilë të tjerë, cëllë të nëzikru dhe në zikatën e Hagës, nga zikata speciale, njerët kemi pas edhe raport e gazetës opozitare në Serbi, danas e cëla si pas bërimeve të tyne në atë kohën kërë në hupi presidenti, që në e lypë shumë kur presidenti, danas po thot që në atë kohë presidenti thot që ka qenë duke u intervistuar nga zikata speciale. Për krej to, shkoj me këthejmi shumë shpejt me Zotin Tom Gashin, më sëndrani, kam i qenë intervist syzderë, shumë dinamike me Zotin Tom Gashin. Shkoj me shokët e mi, mësinali drita njëjtë, vesh dhe dhe sa të ratotë Zoti Gashi.
Jemi këtu në studio me mësafirën për sonë. Mësafirën për sonë, te kemi advokatin Tom Glashi. Më nëmë, zotë Glashi, mirë se e lëmë sënë. Falënderit për ftesë. Kemi folë që shpre fillimi për zikatën speciale, ta shumë adinë dhe sëndrimit i uja për zikatën speciale. Ashtë e papritë nëjë që kanë bodhë dje me kurikartë ftesa edhe zotë Labrahima, një anë e prindës ka shenë edhe prakë për zikatës e hagës. Ta shumë një pyti shumë e tjeshtë. A në kuptonë kështë që nuk kanë me pasi mund nga gjikata speciale, edhe njerës këtë rasë që bënë Zotë Jaradinaj, Zotë Limaj, Zotë Labrahimaj dhe të gjithë ushtarë të UQK-së, cilët kanë qenë të akuzume dhe kanë dojnë për i procesit hagësit pa fajshëm, me vetë faktën që ju ka boftesa Zotë Labrahimaj. Se ka pas dushimë që vetëlimit, që ka jo kanë në qeni mund, jo s'kanë në qeni mund. E qartë, Fidan, besoj që unë nuk jam prej aty në tipave që i ndrojnë mendimet, posa që ishte i përket gjykatës speciale, dhe gjykata speciale kemi thonë me 10 herë, po besoj që do të përsërisim me qindra dhe 1000 herë deri në përfundimin e punës së kësaj gjykate, sepse kjo do të jetë një punë minimum 10 vjeçare dhe ndoshta 15 vjeçare, nga se rastet atje zgjasin tepër shumë, por unë nuk besoj që as Zoti Laj Ibrahimaj që ta ketë ndruar qëndrimin sa i përket gjykate speciale, dhe pse unë po, deklaroj, nuk jam autorizuar që të lasë në emrin ti, për duke e njoftur personalisht atë, për dhe qëndrimet e ti, a i ka deklaruar dje, ka bërë publike që ftesën e ka marë për gjykatë, ne pi themi gjykatë speciale, dhe pse në kitë rast kemi të bëjmë me ftesa për intervistim nga zyre e prokurorit special që është pashtu në Hagë, por për opinionin për shikus të juj për përdorim këtë term. Sigurisht që Lahi Brahimaj por dhe askush tjetër që ka pas probleme me drejtësi ndërkëmtare dhe pa marë parasysh epilogun që ka qenë lirues, sepse ka qenë pjesë e rastit të Ramush Haradinajt, rasti ka filluar në vitin 2005 dhe ka përfunduar dikun për afërsisht pas dikun 7 viteve, nuk ka kurfar imuniteti nga ndjekja penale për gjykate speciale nëse ata vendosin që taftojnë për rastet të tjera. Dhe thot, askush, as Zoti Ramush Haradinaj, as Laj Ibrahimaj, as Zoti Fatmir Limaj dhe askush tjetër që ka pas akt akuza në gjykatën në tribunalin e Hagës për ish Jugoslavin, ata janë të mbrojtur sa i përket akuzave të tyre, për jo si personalitete. Do thotë, nëse prokurori... Janë mbrojtën për ato akuza për cilat në shpalt, pa faqë në gjykatë e Hagës. Sigurisht që po... Për jo për rastën të reja, nëse ka... Nëse ka dhe nëse prokurori vendos që faktikisht të intervistoj personat saktum dhe pas taj nëse gjenë prova, a i mund edhe të ngres akuza, por sigurisht që këto intervistime nuk duhet të merën si fundi i botës, sepse intervistimet mund të jenë edhe sqarimet të caktuara që prokurorit mund t'i nevojitën dhe pastaj në fazë tjetër, prokurorit do të vendosë a do t'i pushoj hetimet që i bjetë t'i mbyllë hetimet apo të ngritë akuza. Jo, imunitet nuk ka askush. Me qeni mund ose nuk trajtonë në rastet për cilat ka dhonë verdikt gjykate e Hagës nga speciale. A ka diska decidive me dokument? Jo, është në bazë të ligjit, s'ka të bëj kjo me tribunalin e Hagës për ish Jugoslavin, por dhe rastet që janë mbyllur këtu, të thëtë akgjukimet që janë marur edhe në Kosovë, nga cili dë instancë, nga cili dë institucion, qoftë nga gjykatat kur ka vepruar Unmiku, qoftë e Uleksit, qoftë gjykatat tona vendore, nëse kemi akgjukim të plët fuqeshëm, nuk mund të rihapen rastet të tila, por mund ato landë mund të përdoren si prova të caktuara nëse prokurori vendosë që ti ketë ato si prova, po jo të rihapen. Që i bie, kushdo që është gjykuar, pa marë parasysh, a është liruar, apo është denuar në Kosovë, për qëfar dhe rasti qoftë, apo e përmenëm tribunalin e Hagës për ish Jugoslavin, nuk mund të ndiqet penalisht për sëri. Personi njëjtë jo, ndërsa për vepra të tjera, sigurisht që nuk ka askush imunitet, duke fillu prej personave që maheret i intervistove, që është ja e humorit të në Fidan, dhe thëtë as kryetari shtetit, as kryeministri, as krye parlamentari, por as kush tjetër, qëfar dëlloj funksionit që ka bardhë, ka lumen, apo që ka tani nuk ka imunitet nga ndjeka penale nëse zyre e prokurorit special, respektivisht gjykata speciale, gjenë prova dhe nëse ata kanë prova të mjaftueshme që t'i intervistoj dhe pastaj pas tyre intervistave eventualisht të ngrisin akuza apo që si stanti pushojnë detime. Po du më shumë pak në fjallë të kafës, në dykojnë a më do kjo absurde fjallë të kafës, po vetëm sa du në më dhe prej kafës, se kafës shpesherë, kafës të rëmatën, sigurisht, edhe në shtetit tonë, institucionit tonë. Fidhët në kafë, tash që egzistojnë dhe disa ftesa cëla po marë më sheft për disa lider partive politike. Në thëmë për disa lider
po sigurisht në partitë dalën nga lufta. Po ju e dini që për shembull ftesa e parë që është bërë publike ka qenë për zotin Rustem Mustafa, e cila ftesë është bërë publike paraforsisht dikon rreth 40 ditë më herët se që ai do që është thuar të jap deklaratën e tij në Hagë, që i bie thuja se një muaj e gjysmë më herët është bërë publike. Publike. Po nëse ajo nuk ishte bërë publike, nëse kishmi ditë kur derisa do thotë disa ditë para dëshmisë së tij që ka qenë duket më 14 janar. Nuk do thot askush që do thot që nuk prononcohet që nuk ka marrë ftesë nga gjykata speciale, mund të jetë edhe ashtu, por me emra dhe me mbiemra besoj që derisa ata vet nuk vendosin që të flasin apo personat autorizuar prej tyre nuk a është ndërshme. Besoj, okay, s'po duhet të folim me emra. Sigurisht që tashmë ekzistojnë ftesat edhe kanë pranuar ftesat lider të caktuar politik. Secili që ka emrin në raportin e senatorit zviceran Dick Marty, do thot, a ka gjasa shumë të mëdha që të ftohet në çfarë do lloj cilësie, sepse ai raport i Dick Marty ka qenë jashtëzakonisht i dëmshëm, do thot kur Këshilli i Evropës e ka votuar në vitin 2019, është bërë obligative që të hetohet dhe ai është hetuar. Vetë ai raport ka sill prokurorin e atëhershëm Clint Williamson, prokuror amerikan, sepse nuk është rastishme që për gjykatën speciale, do thot më tepër se 8 vite tash po bën që gjithmonë prokurorët kanë qenë amerikan. Do thot krye prokurorët gjithmonë amerikan, që mos mundet dikush që të thot në të ardhmen që këta kanë qenë të përndjekur ish ushtar të komandantët e UÇK-s nga një prokurori cili ka qenë themi kështu, jo misisht i disponum ndaj Kosovës dhe jo misisht i disponum ndaj shqiptarëve. Po, na mundin me fol çka dojnë, po pa Amerikën, as Kosova, as Shqipëria nuk ishte ekzistuar. Në mënyrë apo tjetër, mund të intervistohet, të ftohet në cilësi të caktuara. A besoni se tashmë kanë arritur mi marr ftesat lider të caktuar? Po, nuk do thotë se tani se zdi pse e kemi përgut. Ata nuk e kanë përgut hiç, sepse deputet ton, do thotë të gushtit vitit 2015, ndër të tjera i kanë bërë shumë të këqija popullit shqiptar, përgjithësi popullit Kosovës në veçanti dhe ish pjesëtarëve të UÇK-s posaçërisht, sepse ndër të tjera, mos më përsërit atë që kemi thonë shumë herë, nuk kanë dhënë afat kohor se kur do të fillojë gjykata speciale dhe kur do të përfundojë. Do thotë nuk kemi afat kohor të veprimit të kësaj gjykate, por kemi afatin për krimet të supozuara që mund të ndiqen e që është 1 janar i vitit 1998 dhe 31 dhjetor i vitit 2000. Pi bjen që gjykata speciale po themi që ka fillu punën e saj në fillim të këti viti, 2019, por nuk kemi një datë kur dhe të mbyllet gjykata speciale dhe kjo me siguri që do ndodhë shumë më tepër se 10 vite. Për shkak që pemarim rastin e personit parë që është thu në gjykatën speciale ku unë pashtu kam qenë një prej avokatëve mbrojtës, të zotit Rustem Mustafa, rasti ka fillu në vitin 2002, ndërsa ka përfundu në vitin 2016. Do thot, rasti ka zgjat 14 vjet. 14 vjet. Me ndërprerje me të kohë paskohshme, por 14 vjet. Dhe ju mund ta dini tash sa do të ketë sa do të zgjasin këto raste të krimeve të luftës apo raste të tjera që janë njerëzakonisht të rënda dhe që kërkojnë kohë, kërkojnë mund dhe kërkojnë dhe duhet kalojnë spaku 3 instanca. Për shkak se ne dim që formalisht gjykata speciale është e Kosovës, por në esencë është gjykata e huaja, por duhet i kalojnë 3 instanca. Nëse dikush gjendet fajtor në shkallën e parë, sigurisht që do të bën ankesë, pastaj do thotë është sinonimi i gjykatës së apelit. Tek pjesa e kohës, gjykata speciale. Fat kohor, domthonë pse nuk është përcaktuar me lizë afati kohore, çu se kanë dalë deputetët me përcaktuar afate kohore apo të ndiqen vetëm ata, nëse ka prova që kanë raportin e senatorit. Po kemi të raportit, Dick Marty. Atë dikush. Po. Ndjen në formë ose tjetër në formë kanë luftuar për gjykatë speciale të gjithë ata emra si përmendën. Po besoj që ti te presidenti. E qartë. Te presidenti. E çdo raporti kthehet të ndërtohen ditë shumë herë përmendet emri i presidentit tash im thashë aty. Mas shumë. Si me qim profet. Është praktikisht 17 herë përmendet emri i tij, po në raportin është e shkruar, jo me qim profet, por ka qenë intenca e senatorit zviceran Dick Marty që të goditet aty ku themi ku dhem mas shumë që të përfshihet në raportin e tij hierarkia më e lartë e UÇK-s. Po, ju thatë që një pjesë dikush do me bë publike, dikush do me bë publike. Po, kanë drejt, po, mirë, po nëse po, dikush s'ka marrë ftesë tash, nuk do thotë që nuk do ta merr në të ardhmen, sepse s'ka imunitet dhe nuk do thotë që prokurori do të vendosë brenda 2 muajve, 6 muajve apo 1 viti që t'i ftojë të gjithë ata që janë të dyshuar sipas tij, do thotë sikur këta katror të kuq në këtë studion tënde, por ai ka kohë kur dën thjesht për këtë arsye dhe është e dëmshme se personat e caktuar mund të shantazhohen, ata po thojnë jo, po ne pedim që
gjykata speciale për diken edhe mund tjetë thjesht sikur një injeksion për i të cilit ka frikë të caktuar, por mund tjetë diçka edhe më e madhe dhe unë besoj që se cili që ka pas postet të caktuara, që emrin e ti e gjenë në raportin e Dick Martit, nuk pëthëm që nuk duhet me qenë rahat, por mund të fto dhe nuk është fundi botës. Pikër është i kështë përmajnë të satë më tërë, gazeta opozitare në Serbia, danas, do ditë nuk e kemi po presidenti, në nuk presidenti, unë e njërë të prej shumë, nuk e dy shumë ku është, danas po deklaruan që pikër është në kohën kër presidenti nuk dike kur kush për ta, ka është e kërë të kemi pas presidenti dhe kërë nuk është në Kosovë dhe nësë është në deti, plarë me batonin, ose ma ato a i bon fotografi, ose në skime shumë aktiv në rritës dhe që alaj një kohë në është duke. Jo, ka rraste kërë presidenti në venet saktume që dijet ku ka qenë, por nuk bën postime në Facebook dhe nuk dhe thëtë që e bën publike gjithë aktivitet të ti privat. Po mizu ato ka qëndrime, ka qëndrime presidenca, tregohet ku është. Danas po thotë që pikrish në kohën kur do dit u zhduk presidenti, si pas kësoj gazetë opozitarat, jesë është antivusis, po deklarojnë po thonjë që presidenti ta që ka qenë duke u intervistuar nga gjykata speciale. Sigurisht që mund tjetë ashtu, për unë nuk besoj që ne kemi një president i cili spaku publikisht gjithmon është deklaruar, do thotë kohën e fundit e keni pa që po deklarohet, që po thotë normal që nëse mëftojt duhet me shku se s'ka ka jamon. Të thëtë se cili që fëtohet, duhet të shkoj atje dhe duhet të japë sharime të caktuara në qëfar dëllëj cilësie që mund fëtohet. Dhe mund fëtohet vetëm në dy cilësi, dëshmitar apo i dyshim, cilësi tjetër nuk ka. Personat të tjerë mund të fëtohen në cilësin e ekspertve të caktuar. Jo, nuk i besoni. Po jo, unë nuk besoj që kemi arë në pozitë që të fshihet aja, të thëtë nëse eventualisht ka dhënë sharime të caktuara apo deklarat në gjykatën speciale ma mërmenja që kishte me qenë shumë normale që t'japë që ta informoj popullin e Kosovës sepse kemi të bëjmë me president të shtetit dhe kjo nuk është punë e vogël. Por a mund të ndodhë ashtu që të ftohet që t'jep deklarata dhe të mos bëhen publike ato, definitivisht mundet. Po s'ka obligim asë gjykata speciale që për me zëdhën si të ti apo të saj që të paracet do thot për t'jap sharime publike se kush është tu, kush jo. Ju e dini për shamull rastin spakun besoj që kështu pëthojnë që unë kam insistu që gjykata speciale më stiftoj asken, unë pëfoli për rastin e klientit tonë, zotit Suleman Selimi, që është tentuar që tëftohet me telefon, dhe thëtë kërë më kanë kontaktu mu, dhe përfundimisht pas një periudet të gjatë kohore, ata kanë vendosë, ashtu si që dhe thëtë ligji, që të dërgojnë ftesat në form të shkrume, në afat ligjor minimum 8 ditë para se datës e intervistimit, dhe që tjetë materiali për cjellë se për qëfar arsye dikush intervistohet. Kështu që nuk pëdu me besu, edhe pse kjo ka mund të ndodhë, që presidenti i vendit tem, i shtetit tem, të intervistohet nga gjykata speciale dhe kjo punë mëzdijet. Të thotë, nuk është marë më intervistu për i gjykata speciale, bile ju kujtohet që presidenti Hashim Thaçi ka qena i promotori i gjykata speciale, spakun vitin 2015 duke bërë presjan tek deputete partisti i, atërë në ka qenë cilësi tjetër, por si kryetari PDK-s, duke ju bërë presjan një pjesët të deputetve të PDK-s që nëse nuk e votojnë gjykatën speciale, do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe zgjedhje parakoshme një iniciativë për shfrytëzim të kësaj gjykate. Po, atëre ka qenë dy ditë para Krishtlindjes duke menduar në vitin 2017 të menuar që nuk janë këta tujt këtu. Po, për këtë punën se ashtë intervistu zoti Thaçi nga gjykata speciale, ashtu që shuale do në medjimi opozitar atje, mon këtë punë jetë vetëm zoti në rashimi në gjykata speciale din. Po, po, po. Se nuk ka diska, nuk është obligativin nga gjykata speciale, nga zonë si gjykata speciale, me dojmë deklarim se kush është marrë në pytje. Gjykata speciale mund me t'intervistu kushtimisht për thamë edhe ty edhe mu. Por nuk kanë arsye dhe nuk... Me dalë me publiku. Me dalë me publiku dhe me thonë, okej, sot është intervistu Fidan Jukovic, që zi tjetër. E si ju e s'ka i bënë me besu si presidenti, nuk është intervistu. Jo, mu pëmbën mës me besu, përshkak se... Që nuk është, do mëllë, s'po besoni që është intervistu. Jo, përshkak se burimet që pëdalin gazeta sërbe dhe... Gazeta opozitare, që është... Opozitare, për sërbe. Pa marë për asysh, po edhe gazetat opozitare nuk janë fort pro shqiptare, po nuk janë heq. Po janë mediume sërbe të cilat sigurisht që përshkaqe të spektaklit të vetë, por nuk besoj që një informat e tilë kishte me kalu pa u ditë në këto. Unë s'pëtëm si me marë si të një qenë to. Jo, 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 definitivisht jo. Këtë ditë pikrishtë, qëndrimin e danës që e ka kashi i desë, që e ka Aleksandr Vučić dhe presidenti Thaçi për korrigimin e kufive, e qartë, edhe bashkimin, ose pajtimin histori, du me thonë... E qartë, po, unë pëthëm kështu në pak më ndryshe. Besoj që ishtë gjetë një formë që mediat Kosovë ta marin vesh dhe nëse publikimi kishtë qenë në mediat Kosovës, sigurisht që zyre e presidentit, për edhe aj vetë personalisht, i kishtë dhëndës qarime që ashtu në gjykatën speciale aja. Por prapë për bjenë
që kushdo që të ftohet në gjykatën speciale, publicitetin më të madh do ta merr Hashim Thaçi nëse ai ndonjëherë thirret në gjykatë speciale, apo nëse është thupë lë mundësinë që ka dhënë ndonjë deklaratë sqaruese. Po, unë pe marë shemull për shemull të zotit Gjavit Haliti. A një prej personaliteteve publike, dhe të thëtë ishë themelusi UÇK-s, ishë, dhe të thëtë funksionet që i ka pasaj gjatë luftës dhe pas luftës, dhe ajë më tepër se një vit e gjysmë apo dy, në një medium të caktum të Kosovës, ka deklaru si burrat që i pomëre, gjykata speciale nëse më thirë, unë do të shkoj atje dhe si pas ti, ajë mund të shkoj atje për dhënë sqarime të caktuara, sqarime, sepse personat të caktum mund të merën në pytje edhe për sqarime të caktuara, për juridikisht e kanë emërtimin si dëshmitar. Do thotë, nuk ka kur gjëtë keqe me tëftu atje, nëse të thjesht kërkojnë ata sqarime të caktuara që t'je për organizimin e UÇK-s apo për struktura eventuale komandusë sene, edhe pse unë jam definitivisht për asaj që gjykatës speciale sa ma pak i apum në mundësi, që sa ma pak i apum sqarime të caktuara, që nuk do duhej ata t'i kenin fare, mund të vinë që ato provat të përdore kundër atyre që do t'akuzohet. Edhe klienti i ruj, zotin Suleiman Cilini, zotin Roalin, cila është të vërteta, kur do të dalë... Jo, jo, ajo është kryu, ajo kune kryme, por na një herë thjesht ka qenë një metodë që kemi përdorë unë, Gregor Gajsme dhe Kalin Rahan, ne jemi një ekip që kemi punu për Suleiman Cilinin dhe për të tjirt, kemi punu edhe për tjirt, kemi qenë edhe në rastin Ramush Haradina i Lima i këtë punë ma, për dije në tribunalin e Hagës për ishu e Slavin, dhe nuk ka qenë kur gjë, në i farë ide që me pompozitet me dalë të Fidani, edhe me thonë, wow, ura, është tu klienti jonë Suleiman Cilinin gjykatën speciale, se prit gjykatën speciale. Harroja të retoriken që thojnë politikant në kuvendin e Kosovës dhe në mediumet saktume që gjykata speciale dhe të pastroj luftën e pastër të UÇK-s. Luft pastër nuk ka. Gjykata speciale që këllada nuk jep. Ose denar, ose të tiran. Dëmon, gjithë kjo është ndërtu një farë rëfimi si gjykata speciale ka me pastru luftën e shajt të UÇK-s. Ska kam i bo luftës shajt të UÇK-s. Luft mas parit pastër s'ka dhe të shajt s'ka se luft vrahen njerës dhe njerës dhvujnë. Po, luft të drejt, luft mbrojtëse, definitivisht dhjetë që ka bo popullit shqiptar dhe ushtria shqiptare e Kosovës e cilja ka mbrojt populatën shqiptare në Kosovë. Dhe për këtë arsye që ka qenë luft të drejt, ka pas edhe ndihmen e pakursyer, diku në kohë të caktuara kemi pas 1200 aeroplan të NATO-s që kanë bombardu Serbinë dhe themi kushtimisht që ushtri toksore kanë pasur UÇK-n. Se ushtar, do të thotë njësi të organizuara, të NATO-s Kosovë nuk ka pas, ka pas aty këtu personat caktum që i kanë ndihmu, me logistikë, me qështje të tjera të cilë të ushtarak të din e jonë, por jo ushtri të regullt të forcave të NATO-s të kësure ka qenë UÇK-ja, ushtri e NATO-s dhe NATO-ja ka qenë ushtri e UÇK-s, por dikush e ka pas rolin në erë, dikush në to. Që i bje, nëse s'kishtë qenë luft e drejt, nëse s'kishtë qenë luft mbrojtëse, na kishmi mujt me vujt 10 vjetë e 20 e sa dush vetë prej Sërbis ka qenë e pa mundsh me mu shliru, por e kemi pas ndimen e NATO-s për shumë arsyet të cilat besoj që dihen. Tom, thamë që kur do asë që i përmajnë atë në raportin... Po jesë së normalit, që pëta spikojnë e fitan veç një minut. Nuk për normalit, se që pe marëm hipotetikisht që gjykata speciale po mbyllet pas 10 vjetëve. Edhe nëse gjitha ta persona që e kanë emrin raportin e Dick Martit nuk thjesht nuk kalojnë për mes rjetit apo për mesitës së gjykatës speciale pra po mesin ato dyshime për trafikim të organeve dhe tjera. E ka edhe përimit e informata me beta. Tashmo, në opinion, flitët. Po jo, na i kemë personat ati për smojna me thonë. Flitët në opinion, flitët në socioni manual këtë dhe në kafe. Thash, besa du në lidertë të koalicionë në prekafës. Edhe me po vetë. Flitët në kafe, se thash, më egzistoj një shqimtesa. E qartë. Cëla është të vërtet, a këtë një shqimtesa. 99 mi po. Një shqimtesa, to. Por s'pët ljup janë. 99 persona mi po në vetë në Hagë, të dhonë intervistime, nëse nuk janë klientë tanë dhe nëse nuk kemi autorizime për i tyne, nuk ta thamë ty fidanë, po si thamë kërku i heqë. Cëla është të vërteta, konsiderojnë që tashmo një shqiftesa. Absolutisht, ju kujtojt raporti Clint Williamsonit 2014, në kur thëtë dhe të bëhen me sigurit 10 raste. Dhe thëtë, po në 10 raste, mujnë me qenë mas shumë se 100 persona, që për shumë veç në rastin Drenica, një rast ka qenë, po ka qenë 16 persona. Edhe, kjo nuk do të thotë që është numri 100, po do tjetë shumë maj malë, sepse ju vetë e thatë fillim, po nuk mund flasë për njerës të cilë nuk kemi autorizime për i kyrë. Po thonë si mëllë të qenë maj shumë, në fazën e ardhë persona, disa prej tyne që janë intervistu, disa që do të intervistohen, diri me tani 7 persona që kanë kërku ndihmen juridike, ta ma ndihmë juridike, që nuk jenë intervistu alatë, që nuk jenë intervistu alatë, nuk jenë intervistu një pjesë e tyre. Jo figurat lartë a politike?
Po, unë s'pëllipja me vendisë, s'pëllimet i bo publike emrat e tyre, jo, emrat, jo, apo flasën për pjesë figura... Veç janë intervistu, por pjesa me mujtë të tonë nuk ka qene ditur që ata janë ftu në gjykatën speciale dhe nuk është normale. Mo, na s'pe më ojna më cilë që ka ftesa cëllat nuk i mbo publike. Absolutisht ka ftesa. Edhe s'mujna me mujtë që s'mujna me pas ftesa dhe ramushe dhe kadria dhe publike se unë e nesër nëse, unë sëtë nëse e thamë që ka dikush ftesë për gjykatën speciale, te dera televizionit ju i mund me mprit me onë, ka dalë me burë ku PDT, e unë e spedi. Ftesat bëhen publike nëse personit dënë, nëse nuk dënë. Ka rase që edhe japin deklarata dhe kërkush se merë vesh rrudhlin të kësor përveç zyrja e prokurorit dhe gjykatën speciale. Po, kush penalizimi a fatit kohor? Nuk ka fat kohor, sot kam i fillu, sot vjet kam i fillu dhe kur kam i sim përfundimi kësaj gjykatën. Gjykata speciale ka fillu në vjetin 2019, tash ka fillu. Edhe gjykibet e para, më falë, akuzat e para, priten që të bënë brenda disa jave dhe ndështë disa mujve, po jo ma tepër, nuk shkon pa fundësi kjo mund. Akuzat e para. Sepse, për shikues të ju i fidan, prokurori ka të drejtë ligjore me zgjedh kur do ta intervistoj dikën që është i dyshuar. Ka drejtë në fillim të hetimeve, ka drejtë gjatë zhvillimit të hetimeve dhe ka drejtë në fund vetëm të jap rastin për të dhënë sqarime të caktuara. Dhe kjo është ajo friga më e madhe kur i thojnë në anglisht, ose them anglisht, help me to help you, e thash prapë anglisht, ha? Që dikën edhe e mashtrojnë, thojnë, ato i thonë, ok, bazë deklaratës tonë, në varë sa do të jesh dëshmitar apo do të jesh i akuzuar. Më fal, i dyshim. Kështu që jep na sqarime që me mujt me të bë, me të ndihmu na. Dhe kjo ka ndodhur edhe në Prishtinë. Thjesht ka ndodhur me zotin Dobruna, un pe tham kështu publikisht sepse para me ka thonë ai vet, pa i paramloja është avokat më tepër se 30 vjeç. Është kjo, është kjo, është mundësi. Jo, jo, ajo është shumë, ajo është shumë burri mirë, edhe ai nuk është një njerëz që mashtrohet, edhe nuk mund të mundal të emri zoti Dobruna. Jo, jo, po smujnë ata me shtir llugave për shkak se nuk kanë gjasa. Por një avokat i cili intervistohet nga gjykata speciale për zotin Dobruna, po thëm, edhe që thot nuk e din çfarë cilësie, më kanë marrë pyetje 2 ditë, por nuk e din çfarë cilësie, a kam qenë dëshmitar, a kam qenë i dyshim, se të akuzu me ende nuk ka. Nuk ka. Spaku nuk ka publikisht, të akuzu mundet edhe të ketë. Po sot demokratike kjo me qenë edhe bazë dëshmis, jo, bazë dëshmis jo, kjo është me katastrofale, a kemi qenë dëshmitar, apo... A pe dipse fidan, sa e deklarat mund përdoret kundër ti, që është do të dami maj vogël, po mund përdoret edhe kundër të tjerve, sepse aja deklarat sëqaruse, është e inqizume, gjitha deklaratat inqizohen, po jo më sheft, inqizohet qitet kamera, inqizohet aty, edhe se cilit në fund, i thojnë, apo dënë me marrë një CD, edhe sigurisht që mirë është me marrë një CD, me inqizimet e veta, që mësë me mujtë darmen me ndryshu deklaratat, se në kemi pas rastet caktume, ku personat caktume ndryshe folin te prokurori, i huj, të hetusi i huj, dhe thot, kanë qef ka njëherë pak mi egzageru deklaratat e tyre, dhe kur vinë gjukimi ndryshojnë deklaratat. Ta shikit incizume edhe s'ka që shka ndryshojnë. Bazë deklaratat e stonë, ti kemi apërcaktu venin vetit, a kemi qenë i dyshuar, apo në cilësine të shmitare. Ajo është katastrofale, sa ajo është mashtrem. Mashtrem. Ajo i bjen miqit grepat, edhe mësme përdor fjallë trana, me pa, su kur kur në zënë peshti. Miqit njerës të tjilë, me i fatëmore, drejt ligjore, pytjen e parë, mi thonë, jo ata me pytë këta, po kjo mi pytë ata, se zakonisht janë hetus, edhe shpesher nuk janë prokuror fara aty ku intervistohen personat saktum, edhe me thonë, unë janë Fidan Jupollik, tash kallëzëm ti mu, vla, a jam unë qëtu dëshmitar, a jam i dyshimt. Nëse Fidani, apo unë, jam i dyshimt, kem drejta të tjera, dhe nëse jam dëshmitar, kam krejt drejta tjera. Po jo me thonë, hajde përbojnë Allah në një herë, kallëzëna një herë ti për strukturën organizative të UÇK-s, kallëzëna për dë supozime, për dë krime që i përmendën këtu, edhe ma vone shohmi që ku do të do të thotë do të filtrojmë ty dhe shohim ku do ta gjejmë vendin. Kjo është tepër tepër e dëmshme dhe asnjëri normal nuk duhet me pranuar që të jap intervistime të tilla pa e ditë statusin sepse është tepër tepër shumë e dëmshme. Dhe domet shihen pa namaz do vjetë. Do të thonë nuk ka fakte. Jo, jo. Na është folë tani se tash më dëshmitar të caktuar, njerëz është aludu që njerëz me zgjedhje ditore ekonomike kanë shfitzuar. Po jam këta e shkua, ta dëshmitar të caktum. Po vetë fakti, s'po të mërë ajty, nëse ajtë vetë fakti, s'po të mërë intervistim. Intervisa jo të kam e për caktu. Jo, në thash për këta që dihen, jo për ata që jenë morën pytje me 10 herë, e nështë ta me cindra herë që deklaratat e tyre i din për menësh ata, edhe që thjesht shumë kohë ma heret kanë shkuja shkosove, ata persona janë krejtësisht kategori tjetër. Ata dëshmitar janë marë edhe një pjesë e tyre jetojnë jashtë Kosove, do thotë në shtetet Evropës edhe jashtë Evropës, që si pas tyre që jeta e tyre tjetë e sigurt, por ata mund edhe t'i shantazhojnë ata. Për shkak se shantazhi maj madhë mund të mu bo, me thonë, okej,
ti ke dëshmu kundër x, y personit. Nëse neve nuk na thu historia në një gjatë gjykimit, na të kthejmë qatë vend për i kujtë kemi marë, e ti balafaqo me ata persona që i ke pru këtu në halë për pu akuzu. Zotë por mund të ketë edhe joshje, materiale, sepse që ushtojnë fukarallaku të shtinë me bëjtë gjithë shka, por nuk ma mermenja që persona... Zotë kashë kemi edhe 2 minuta për shakë të emisionit sportit. Nuk ma mermenja që persona të saktum nuk e din tashma, se nëse kanë vërtetën, kërkursun janë alë me dëshmu të vërtetën. Pytja fundit, është aludu për dëshmitarë, cëmë e bëshqe numri të një dëshmitarë? Dëshmitarë, askush nuk mund të thëtë numrin e njëjtë, numrin e sakë, për dëshmitarë prapë mund të intervistohë në qëfar do kohët të caktume. Ma e keqja është që dëshmit kryesore, apo një pjesë dëshmive kryesore, me legje kemi përsaktu paramenoti, që mund vinë prej Sërbis, prej zyres e prokurorit special në Sërbi për krimet luftës dhe kjo është katastrofale, por pasaj do të shqit kredibiliteti aty në dëshmive, se me dëshmit e Beogradit mund është me denu se cilin shtartë të qëkës, absolutisht për gjithë shka shka t'ju bjen men atyne. Unë kam pa dhe kolegët mi, avokat që thojnë, okej, gjatë gjykimit do të shqit kredibiliteti dëshmive që mund vinë, nga Sërbia dhe do të vinë, sepse dhe sot fidan, ditën e sotme, ki zyret të prokurorit special, edhe ki zyret gjykate speciale në mitë disë Beogradit. E qysh mund me konë gjykata e jonë pra e Kosovës, me formu dek gjykatës tonë Beograd. Po në Prishtinë s'ki. S'ki. Prishtinë gjitha intervistat që janë bënë në Prishtinë, janë bënë në bazën e Ulejkësit, dhe thotë në A ki prokurori special, ki prokurori special në Beograd? Po normal, ki zyret, ki me emra, me mbi emra, po na kemi punu në kundër vetë vetës dhe tash pasojat sigurisht që duhet mi bartë. Falënderit shumë, Tomi, shte kënë si mi pasë mision, falënderit shumë përkon. Patriota shimi edhe nesër edhe DPT edhe prisimu me një rar pak ma jetë përshka këte emisionit e sportit. Më zëndërën kanalin, këte imi shumë shpejt me emisionit sportit, ka shi lojnë e kërësorës për lunë sot e Champions League. Më zëndërën kanalin, këte imi shumë shpejt me kolegët e sportit.